Nga Baba Ali Tomori. Qerbela e shkreta tinë, Zoti pse të la, kur imam Hysejni ynë kuqur me gjak ra. Qerbela, pse u krijove vetëm për një tmerr, Hysejn ti e mundove me helm e me vrer. Ai Zoti i vërtetë emrin ta dëgjoi, Qerbela. O fushë e shkretë, Zoti të dënoi. E gjeti përpara hyrin, të kthehesh i tha. Hysejni s'e trembi syrin, te ti erdh e ra. Qerbela, me gjak u lave, bëre marrëzi. Të mirë e të ligj i ndave, i bëre parti. 72.000 të kërkuan ty. Për Imam Hysein Alinë, 72. Hysejni u fsheh si ëngjëll me njerëzit e tij. Qerbela u bëre shembull për një drejtësi. Ty të kam përpara syve, nuk të harroj dot. Në ngashërim ti më shtyre, sytë mbushur me lot. Ai Zot sikur të donte të përmbyste ty. Cili ish që e mundonte? Po vetë ish aty. Vetë aty Jezitin e madhoi, e bëri një mbret. Hysejni vetë e dëshiroi të vejë e të vritet. Ai bëri si desh vetë. Jezitin e madhoi, farën e Jezitit vetë ai prapë e shoi. Qerbela. Mbete një kujtim sa herë të mejtoj. Varf Ali, me mallëngjim qaj e nuk pushoj.